Shërbimi Rus i Sigurisë, FSB, ka deklaruar se ka identifikuar një tjetër shtetas Ukrainas të akuzuar për pjesëmarrje në atentatin e 20 gushtit në perëndim të Moskës, ku mbeti e vrar Daria Dugina, vajza e filozofit ultranacionalist Aleksandr Dugin. Bëhet fjalë për Bogdan Petrovich Tsiganenko, që sipas autoriteteve ruse, ka bashkëpunuar me Natalia Vovk, e akuzuar se shpërtheu bombën në makinën e Duginas. Sipas agjencisë së lajmeve TASS, i dyshuari 44 vjeç është gjithashtu një agent i shërbimeve sekrete ukrainase, të akuzuar nga Moska si organizatore të atentatit. Tsiganenko ka hyrë në Rusi nga Estonia më 30 korrik dhe kalon vendin një ditë para vrasjes së gazetarit së njohur që promovonte luftën në mediat ruse. Konkretisht, FSB-ja akuzon atë se ka pajisur me targa dhe dokumente false bashkëpunëtoren ukrainase, si dhe për mbajtjen e eksplozivit të përdorur për atentatin. Shërbimi Rus i Sigurisë ka shtuar se hetimet vazhdojnë për të identifikuar persona të tjerë në vrasjen që tronditi Rusinë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.